Sekretari Amerikan I Mbrojtjes Mattis kritikoi ashpër rolin e Rusisë në luftën civile të Sirisë. Në Itali, autobusët me rreth 100 refugjatë dhe migrantë të zbarkuar të dielën nga anija e rojes bregdetare Diciotti arritën në qendrën e pritjes të Kishës Katolike. Ekonomia amerikane u rrit 4,2% në tremujorin e dytë, rritja më e fuqishme që nga viti 2014. Mbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes të tjerash, në Prishtinë, grupe qytetarësh janë bashkuar edhe sonte një proteste të shoqërisë civile me kërkesat për shkarkimin e kryeprokurorit të shtetit, pas dorëheqjes së ish prokurorit, I cili trajtonte listat e veteranëve të ish ushtrisë shërimtare që gëzojnë pension. Në Shqipëri, presidenti Ilir Meta u shpreh kundër idesë së rishikimit të kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Në Tiranë, koalicionet amerikane për antidrogën në komunitet nisën sot takimet me organizata shqiptare për të sjellë në Shqipëri përvojën e tyre. Filloj me lajmet. Sekretari Amerikan I Mbrojtjes Jim Mattis kritikoi ashpër rolin e Rusisë në luftën civile në Siri. Ndërkaq Departamenti I Shtetit po I bën presion Moskës që të ndalë përdorimin e armëve kimike nga ana e regjimit sirian kundër popullit të tij. Kanë kaluar 7 vjet nga fillimi I luftës në Siri dhe ende nuk ka shenja të përfundimit të saj. Kjo është kryesisht për shkak se Rusia ka mbështetur qeverinë brutale të presidentit sirian Bashar al-Assad, tha sekretari I Mbrojtjes Jim Mattis për gazetarët të martën. They have no business there. Ata nuk kanë punë atje dhe qëllimi ynë është që të lëvizim çështjen e luftës civile të Sirisë në procesin e Gjenevës, në mënyrë që populli sirian të krijojë një qeveri të re që nuk udhëhiqet nga Asadi. Ndërsa rebelët luftojnë me trupat siriane të mbështetura nga Rusia dhe Irani në perëndim të vendit, Shtetet e Bashkuara po mbështesin forcat që po luftojnë kundër Shtetit Islamik në lindje. Por ushtria amerikane nuk ka qëndruar krejtësisht jashtë luftës civile në Siri. Presidenti Trump ka urdhëruar 2 herë goditjen e forcave siriane në përgjigje të sulmeve me armë kimike ndaj civilëve dhe pasi Rusia la të kuptojë se mund të ketë ndodhur një sulm tjetër me klor këtë javë, Mattis e bëri të qartë se asnjë sulm kimik nuk do të tolerohej në Siri. I will assure you that Department of State. Unë do t'ju siguroj se Departamenti I Shtetit kohët e fundit ka qenë në komunikim aktiv me Rusinë për t'i angazhuar ata në parandalimin e kësaj. Duke marrë parasysh që Shteti Islamik po ndeshet me vështirësi në kontrollimin e më pak se 2% të territorit që dikur e kontrollonte në rajon, presidenti Trump më parë këtë vit bëri thirrje për tërheqjen e trupave amerikane nga Siria. Ka ardhur koha, ne ishim shumë të suksesshëm kundër ISIS-it. Ne do të jemi të suksesshëm ushtarakisht kundër çdo kujt, por nganjëherë vjen koha për t'u kthyer në shtëpi dhe ne jemi duke menduar për këtë shumë seriozisht. Por Mattis tha se ka ende punë për të bërë për fshirë mposhtjen e Shtetit Islamik në luginën e lumit të Eufratit dhe trajnimin e forcave lokale për të marrë në dorë plotësisht sigurinë e tyre. Nëse vendasit do të jenë në gjendje të kujdesen për sigurinë, patyshim që atëherë ne mund të reduktojmë trupat tona në përputhje me aftësinë e tyre për të parandaluar kthimin e ISIS-it, por kjo varet edhe nga gjetja e një zgjidhjeje për problemet e krijuara nga Asadi. Kjo zgjidhje, shtoi ai, duhet të vinë nga populli sirian përmes procesit të paqes së Gjenevës të drejtuar nga OKB-ja, I cili deri më tani nuk ka arritur të ndalë dhunën apo të krijojë një qeveri të re. Rrjeti CNN dhe gazeta Washington Post njoftojnë se javën e kaluar Korea e Veriut I dërgoi një letër Shteteve të Bashkuara ku I paralajmëronte se bisedimet për nuklearizimin janë në rrezik dhe mund të dështojnë. Sipas këtyre njoftimeve, retorika e ashpër në letër bëri që presidenti Donald Trump të anulonte menjëherë një udhëtim të planifikuar për në Penjan nga sekretari I Shtetit Mike Pompeo, vetëm disa orë para nisjes të premten e kaluar. Korrespondentja e Zërit Amerikës në Departamentin e Shtetit Cindy Sain na njeh me hollësi të tjera. Mendohej se ky do të ishte udhëtimi I 4 I sekretarit të Shtetit Mike Pompeo në Korenë e Veriut. Por presidenti Donald Trump e ndali atë përmes një tweeti dhe akuzoi Kinën se nuk ka ndihmuar sa duhet në bisedimet e çnuklearizimit. Zëdhënësja e Departamentit të Shtetit Heather Nauert nuk pranoi të shprehej lidhur me ekzistencën e një letre nga Korea e Veriut, ku thuhet se zoti Trump paralajmërohet se bisedimet rrezikojnë të dështojnë. Në vend të kësaj, zëdhënësja dha arsyen e anulimit të menjëhershëm.
Gjithë ekipi i sigurisë kombëtare diskutoi për këtë çështje dhe ata gjykuan se tani nuk është koha e përshtatshme për të shkuar në Penjan. Presidenti ishte dakord me këtë dhe pikërisht atëherë ai mori vendimin të publikonte disa tuite, përmes të cilave e njoftonte këtë vendim. Ambasadore amerikane në Kombet e Bashkuara Nikki Haley tha se mundet që Korea e Veriut ka ndryshuar mendje lidhur me çnuklearizimin, por shtoi se Shtetet e Bashkuara nuk do të ndryshojnë mendje për sanksionet. Është pozitiv fakti që ne kemi në fuqi sanksione, të cilat në fakt bllokojnë 90% të tregtisë së tyre dhe 30% të naftës. Ne po i mbajmë ato në fuqi që Penjani të ketë ende nevojë për ndihmë financiare, për të cilat ata janë duke u lutur. Sekretari i Mbrojtjes Jim Mattis tha se ai po punon me sekretarin Pompeo për rifillimin e manovrave të përbashkëta ushtarake me Korenë e Jugut. As you know, we took the step. Siç e dini, ne ndërmorëm hapin për pezullimin e disa prej manovrave më të mëdha, si një masë besimi të mirë pas takimit të Singaporit. Tani nuk kemi plane për ndalimin e manovrave të ardhshme. Senatori demokrat Ben Cardin i tha Zërit Amerikës se ai mbështet takimin e zotit Trump me Kim Jong-unin, po jo ndërprerjen e manovrave të përbashkëta ushtarake. Unë mendoj se ndërprerja e manovrave ushtarake ishte një vendim i gabuar. Unë isha kundër. Takimin e mbështeta sepse mendoj se diplomacia ka kuptim. Por mendoj se Koresë së Veriut nuk i duhen bërë lëshime pa patur rezultate konkrete. Ndërsa duke se bisedimet kanë ngecur, nuk është e qartë se kur do të mund të shihen imazhet e një tjetër takimi të nivelit të lartë mes Shteteve të Bashkuara dhe Koresë së Veriut. Në Itali, autobusët me rreth 100 refugjat dhe emigrantë të zbarkuar të dielën nga anija e rojës bregdetare Diçoti pas një bllokimi prej 10 ditësh, arritën në qendrën e pritjes të kishës katolike në Rocca di Papa. Në qendrën pritëse kishin dalë si mbështetës të emigrantëve, ashtu edhe protestues nga ekstremi i djathtë. Peshkopët katolik, Shqipëria dhe Irlanda kanë rënë dakord të marrin të 140 emigrantët e bllokuar në anijen Diçoti, shumica e të cilëve janë nga Eritrea. 50 të tjerë nga të 190 personat e shpëtuar në det me 16 gusht nga roja bregdetare italiane u lejuan më parë të dilnin nga anija duke përfshirë këtu të gjithë të miturit dhe të rriturit me probleme shëndetësore. Qendra e pritjes në Rocca di Papa drejtohet nga Kisha Katolike Italiane dhe u hap në vitin 2016. Ekonomia amerikane u rrit 4,2% në tremujorin e dytë, ose 0,1% më shumë se sa parashikimi fillestar. Kjo është rritja më e fuqishme që nga viti 2014. Raporti sotëm i Departamentit të Tregtisë është një rishikim rutini i vlerësimeve që bëhet sa herë që ka të dhëna më të plota për ekonominë. Rritja erdhi kryesisht nga një rënje e importeve, veçanërisht të naftës dhe nga disa faktorë të tjerë të përkohshëm. Njëri prej tyre është një rritje e eksporteve të sojës, të cilat morën një ritëm më të shpejt pasi importuesit u përpoqën të shpëtojnë tarifave të vendosura nga Kina, si reagim ndaj atyre të vendosura nga administrata Trump mbi mallrat kineze. Shifrat e tremujorit të dytë janë pothuajse dyfishi i atyre të tremujorit paraardhës. Ekonomistët parashikojnë që rritja e përgjithshme për këtë vit të jetë rreth 3%. Vazhdojmë me materiale të tjera. Në Prishtinë edhe sonte grupe qytetarësh janë bashkuar një proteste të shoqërisë civile me kërkesat për shkarkimin e kryeprokurorit të shtetit pas dorëheqjes së ish prokurorit, i cili trajtonte listat e veteranëve të ish ushtrishirimtare që gëzojnë pension. Ish prokurori Elez Blakaj kishte pohuar se shkërcënuar gjatë trajtimit të kësaj çështjeje, e cila është ndruar në objekt debatesh. Ndiqni në vazhdim materialin e përgatitur nga korrespondenti në Prishtinë, Leonat Shehu. Faik Zogaj nga fshati Mleqani i komunës së Malishevës në Kosovën qendrore pohën se listat e veteranëve të ish ushtrisë lirimtare të Kosovës që gëzojnë pension nga shteti janë të fryra. Ai ngulkon se kjo ka ndodhur madje edhe në fshatin e tij. Kemi pas 40 luftëtarë të UÇK-s, kemi pas edhe 2 dëshmorë, cilët e kemi edhe pllakën. Dhe tash do të thotë që 2 vite kanë fillu numri prej 40 veteranëve ka shku një herë në 80 dhe pas 80-ve 120, të cilën e kemi të papranueshme
Me që kemi luftu, kemi shku në Shqipëri kemi ardhë dhe sot do thotë të kemi bashkë luftetarë, ata të cilët nuk e kanë dhonë asë ne gotuj për këtë vend, për neve është e papranueshme dhe do të jetë e papranueshme çdo herë, sepse nuk jemi të barabartë. Çështja e listave të veteranëve të luftës u ringrit pasi që ditë më parë prokurori i prokurorisë së posaçme të Kosovës, Elez Blakaj, që po e trajtonte këtë çështje, dha dorëheqje duke akuzuar kryeprokurorin e shtetit Aleksandër Lumezi për ndërhyrje dhe përpjekje për friksim, ndërsa ka vënë në pas se është kërcënuar gjatë trajtimit të keqpërdorimeve me hartimin e listave të veteranëve. Kryeprokurori i shtetit, që është përballur edhe me protesta të organizatave të shoqërisë civile që kërkojnë dorëheqjen e tij, ka caktuar prokuror të ri për këtë çështje, ndërsa ka mohuar që zoti Blakaj të jetë kërcënuar. Por Faik Zogaj beson që kërcënimet quan në dorëheqjen e ish prokurorit. Kur e tham këto që atë prokuror e kanë kërcënuar, unë kam dëshmi. Sikur në vitin 2017 jam i kërcënuar 3 herë, një herë më kanë ardhur edhe me Moska, edhe përmes mesazhit telefonik. Por a janë fryrë listat e veteranëve dhe sa është numri i tyre? Me saktësi nuk e thot njëri, ndërsa ish prokurori Blakaj në një letër të hapur tha se mund të ishin 19.000 përfitues të rem. Ish drejtuese e pjesëtarë të ushtrisë lirimtare japin shifra të ndryshme për numrin e veteranëve. Ish komandanti i përgjithshëm i ushtrisë lirimtare të Kosovës, Sulejman Selimi, në një intervizë nga Burgu për gazetën Ekspres, tha se pas luftës janë identifikuar rreth 13.000 ushtarë. Shkumbim Demaliaj, ish antar i Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të veteranëve, thotë se numri prej 37.000 veteranësh që gëzojnë pensionin nuk është i lartë, por listat nëse duken të fryra, problemi është tek ligji për veteranët. Unë personalisht jam i gatshëm të ndihmoj në çfryrjen e listave, nëse me të vërtetë tajnë për me ndryshu ligjin. Për shkak se të përkufizimet ky ligj jep me të vërtetë jep është pika 1.2 të përkufizimet në këtë ligj se luftën e OÇK-s e bën luftë vullnetare. Edhe përderisa është luftë vullnetare, komisioni pa askush tjetër s'ka pas drejt t'ia mohoj askujt pjesëmarrjen në luftë. Hysni Gucati, kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, pohon se listat janë të fryra dhe koha është që të ndahet shapi nga sheqeri. Problemi qëndron gjithmonë të politika dhe hierarkia ushtarake. A kryesisht problemi është të politika. Të politika tash nuk duhet që bona këtë naive dhe bona shumë i sinqert që mund ta mshefi fatin. Me siguri këtu ka qëndruar të politika para arsye votash, i shkoha zgjedhë sen edhe ka qëndrimet e arsye votash, që nuk është dosë bëhet. Zoti Demalia i thotë se ligji ka bërë që të përfshihen edhe shumë kategori që kanë ndihmuar luftën e ish ushtrisë lirimtare të Kosovës. Askush nuk po përmend se brenda këtyre listave vjen gjithë internuarit të luftës. Askush nuk po përmend këtu se ka përfaqësuese ushtarak edhe pjesëmarrës të ushtarak nga Shqipëria. Askush nuk po përmend këtu se janë pjesë të fondit vendlindja thret që ka qenë logjistika kryesore OÇK-s. Askush nuk po thotë se këtu është ish Ministria e Rendit e Republikës së Kosovës para luftës. Edhe krejt ky mekanizëm përpas brigada dhe mekanizmi tjetër që është shtabi i përgjithshëm, pjesë të logjistikës, mekanizma të tjerë. Zoti Zoga është i bindur se ka pasur shumë keqpërdorime madje edhe blerje dëshmish. Disa prej tyre që kemi fakte kanë dhënë edhe 4.000 euro vetëm me u bë veteran. Diskutimet kanë nxitur shumë debate që përfshin edhe pohimet se numri i luftëtarëve mund të ketë qenë edhe më i lartë se sa ai që është regjistruar në listën e veteranëve. Kryetari i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të veteranëve, Xhevdet Çeriçi, thotë se nuk kishte aq shumë luftëtarë sa pohohet dhe sa janë përfshirë në lista. Në vit të fundit nuk kanë pasur kaq ushtarë. Unë në betejën kur jam plagosur kemi qenë 148 luftarë. Ka qenë një betejë shumë e rëndë edhe kemi qenë një numër shumë i vogël, po kam marrë pjesë në shumë beteja se jam penjësitë të para kam vepruar në atë pjesë edhe kemi qenë shumë një numër i vogël të cilët kemi marrë pjesë. Loja me numra ka bërë që kritikët të pohojnë se po të kishte Kosova ushtar sa thuhet, mbase nuk do të ishte domosdoshme ndërhyrje ndërkombëtare. Ja, ne tash duhet më kono fer. E kemi rastin në Kroaci, son kam qenë në Kroaci. Po të kishim edhe 100.000 ushtar me Serbinë problem. Pa ndihmë ndërkombëtare. Serbia ka qenë një fuqi e madhe, këtë armatimi i Jugosllavisë ka qenë në Serbi. Nuk do të flas më për atë edhe komsori që ka Serbia, artillerinë që ka shumë fort, edhe 100.000 shumë ne nuk kishim mujt pa ndihmën e ndërkombëtarëve. Edhe kërat pa ndihmën e ndërkombëtarëve nuk kanë shtiru. Kjo është një e vërtetë, edhe pse kanë bosë mbi 200.000 ushtarë Kroacia, edhe armatimi shumë më të mirë se turin, edhe ju ka dashur shtirohet me ndihmën e NATO-s. Zoti Gucati thotë se duhet të miratohet ligji për vlerat e luftës dhe kjo do të mundësonte spastrimin e listave,
por njëkohësisht, thot ai, shteti duhet të ndryshojë qasjen ndaj veteranëve, duke mos i lënë ata të varur nga një pension prej 170 eurosh. Në Shqipëri, presidenti Ilir Meta u shpreh kundër idesë së rishikimit kufive mes Kosovës dhe Serbisë, si pjesë e një marrëveshje që do të jepte zgjidhje problemeve mes dy vendeve në kuadrin e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Në një intervistë për gazetën Albanian Daily News, zoti Meta thekson se dialogu Serbi-Kosovë është ndërtuar jo për të ndryshuar realitetin, por për të udhëhequr procesin e pranimit të tij në emër të paqes e stabilitetit, dhe se çdo devijim nga ky realitet, përveç se provokon emocione dhe retorika populiste, nuk sjell dobi. Presidenti Meta vë në dukje se sovraniteti dhe integriteti territorial i Kosovës është realitet i njohur dhe i pranuar tashmë nga një shumicë bindëse e vendeve anëtare të OKB-s, dhe se Kosova është sot anëtare shumë organizatave ndërkombëtare dhe rajonale. Presidenti Meta nënvizon se ardhmja e Serbisë dhe Kosovës është Bashkimi Evropian. Modeli dhe parimet e bashkëtesës, harmonisë dhe paqes mes vendeve të Bashkimit Evropian është modeli i shkrirjes dhe zhdukjes së kufive shtetëror, veçanërisht atyre etnik, thot zoti Meta, sipas së cilit çdo tentativë për të imponuar modele të ndryshimit kufive, jo vetëm do të cënonte stabilitetin e rajonit, por do të vinte në rrezik edhe frymën dhe parimet e Bashkimit Evropian, për të cilat BE-ja është investuar nga themelimi i saj deri sot. Në Tiranë, koalicionet amerikane për antidrogën në komunitet nisën sot takimet me organizata shqiptare për të sjellë në Shqipëri përvojën e tyre. Ekspertët amerikanë thanë se përdoruesit e drogave po shtohen, ndërsa trajtimi spitalor është i vështirë. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Shoqata Kristiane e Grave Shqiptare dhe koalicionet e Amerikës për antidrogën në komunitet nisën sot krijimin e koalicioneve të komunitetit për të ulur përdorimin e lëndëve narkotike edhe në Shqipëri. Përfaqësues të koalicioneve amerikane KATKA sollën sot përvojën e tyre kundër abuzimit me droga dhe alkoolin në një takim me organizata shqiptare dhe veprimtar të antidrogave. Organizata Aksion Plus vepron në Shqipëri prej vitit 92 dhe ka ndihmuar mijëra të rinj që të ndahen nga droga. Qendra e saj e detoksikimit me terapi me metadon mbështetet edhe një vit nga Fondi Global, por nevojat janë shumë më të mëdha, thot drejtuesi i saj. Është një situatë shumë emergjente. Nëse shifrat në Shqipëri flasin për 50.000 përdorues, po themi, të gjitha llojeve, 6.000 deri në 7.000 prej tyre janë përdorues që janë, më thënë, kronik dhe duan trajtim. Shifrat e tjera që botohen nga, më thënë, që publikohen nga tuajt flasin për rrjetë përdorimit të kokainës, drogave stimulantë e tjerë. Dhe them që duhet një strategji shumë afatgjatë ku të përfshijë edhe pushteti vendor dhe pushteti qendror, në mënyrë që të kemi një vazhdimsi dhe një mundësi për të ofruar shërbimet e duhura. Veprimtarët e koalicioneve amerikane KATKA diskutuan sot me veprimtarët shqiptar për të nisur një projekt pilot edhe në Shqipëri. Ekspertët besojnë se edhe në Shqipëri mund të zhvillohen përvoja amerikane me koalicione në komunitet tek sipërmarrjet, prindërit, shtypi, shkollat, policia, institucionet fetare, shëndetësore dhe sociale për të bashkëpunuar me plane dhe strategji që ulin konsumin e lëndëve narkotike. Ne kemi një problem shumë të rëndësishëm që sistemi trajtues është shumë i varfër në Shqipëri dhe ne kërkojmë që të zgjerohet ky sistem dhe po bëjmë përpjekje, domethënë për të afruar edhe sponsor që të bashkëpunojnë me ne për zgjerimin e këtij rrjeti trajtues. Pra, kemi një kontingjent të gjerë përdoruesish të varur nga droga, përballë një sistemi trajtues të varfër. Kështu që patjetër duhet të përmirësohet ky sistem në mënyrë që ne të përballojmë edhe në sensin trajtues fenomenin. Shqipëria numëron jo zyrtarisht rreth 50.000 përdorues të drogave, kryesisht të grup moshave rreth 20 vjeç nga të gjitha llojet e narkotikëve, nga kanabis sativa deri tek drogat e rënda si heroina dhe kokaina. Raportet e fundit flasin edhe për një shtim në përdorimin e drogave të forta. Trajtimi spitalor ndaj përdoruesve të drogave nuk është i përshtatshëm sipas ekspertëve dhe veprimtarët besojnë se trajtimi komunitar me parandalimin dhe uljen e konsumit është më pranë atyre që kanë nevojë për këtë mbështetje. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë ka përgatitur një raport lidhur me punën e prokurorisë së posaçme të Maqedonisë, të themeluar pas skandalit të përgjimeve në vitin 2015. Disa ish zyrtarë të lartë të pushtetit kaluar janë pjesë e proceseve gjyqësore të akuzuar për një sër abuzimesh. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani.
Misioni në Maqedoni e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë paraqiti raportin mbi veprimtarinë e prokurorisë së posaçme të Maqedonisë duke nënvizuar disa aspekte shqetësuese si mundësia e vjetrimit të rasteve apo mungesa e caktimit të masave të kujdesit dhe ndëshkimeve nga ana e gjykatave të vendit. Deri më 30 qershor të vitit të kaluar, prokuroria e posaçme ka nisur procedura hetimore për 20 raste të cilat burojnë nga skandali i përgjimeve të bisedave telefonike. Janë gjithsej 142 persona të akuzuar dhe 7 kompani. Vepra më e shpeshtë që ka ngritur prokuroria e posaçme ka të bëjë me shpërdorimin e pozitës zyrtare, ndërsa vijojnë raste të shpërdorimit të fondeve për financimin e fushatës zgjedhore, shkelja e së drejtës për të votuar, abuzimi i procedurës së tenderimit, evazioni fiskal dhe pranimi i rishfetit kundrejt ndikimit paligjshëm. With respect to the application of precautionary measures, securing precautionary measures was one of Sigurimi i masave të kujdesit paraqiste sfidën më të vështirë me të cilën përballej prokuroria e posaçme. Gjatë fazës së hetimeve, gjykatësit dëshmuan mosdëshirë për të imponuar masa të kujdesit ndaj të dyshuarve nga prokuroria e posaçme, tha Michel Price, OSBE-s. None of the suspects were detained prior. Asnjë prej të dyshuarve nuk u ndalua para ngritjes së padisë dhe asnjë masë e mbajtjes në arrest nuk u caktua, tha ekspertja. Katica Janeva, prokurore kryesore e prokurorisë së posaçme, nuk mendon se ka vepra në jurisdiksionin e këtij organi të cilat mund të vjetrohen. Ajo bën të ditur se në periudhën e ardhshme kohore do të hapen raste të reja gjyqësore për lëndet për të cilat janë të autorizuar prokurorët e posaçëm. Ajo përmendi rastin Titanic që është më i madhi nga të gjithë të tjerët, ndërsa tha se gjykata këtu ka treguar një qasje selektive ndaj prokurorisë së posaçme, ndërsa bëri thirrje që gjykatat ta përshpejtojnë punën e tyre. Zonja Janeva lat kuptohej se për sa i përket përgjimeve të bisedave telefonike ka fituar përshtypjen se zyrtarët e partisë në pushtet gjatë periudhës së përgjimeve nga 2008 deri më 2015 ndiheshin më komod sepse mendonin se askush nuk i përgjon, ndërsa zyrtarët e opozitës së kohës kishin shqetësime dhe dyshime se po i përgjonin. Ndërkohë ish gjykatësja e Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut, Mirjana Lazarova, tha se gjyqësori në Maqedoni njihet për zvarritjen e lëndëve, për çka ka pasur mjaft raste që është dashur të zgjidhen në Strasburg. Mosveprimi i prokurorisë publike sjell si rezultat përfundimtar kulturën e mosndëshkimit, tha ekspertja, dhe kjo sipas saj çon drejt shkeljeve të reja ligjore. Disa prej avokatëve të akuzuarve në rastet e prokurorisë së posaçme ndërkaq reaguan për mënyrën e paligjshme sipas tyre të ngritjes dhe procedimit të rasteve që burojnë nga skandali i përgjimeve si ky në Maqedoni, duke vënë në dyshim dëshmitë e dala nga ky skandal. Prokuroria e posaçme, përveç rasteve të ngritura nga përgjimet, ka marrë nga prokuroria themelore publike dhe rastet e njohura të vrasjes së 5 fisht pranë liçenit të Smilkovës në Shkup, rastin e Sopotit dhe 2 raste të tjera. OSBE-ja ndërkaq kërkon shtimin e transparencës në punën e prokurorisë së posaçme, ndërsa shprehet e gatshme për ta ndihmuar atë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Kryeministri kanadez Justin Trudeau thot se vendi i tij do të negociojë kushte të reja tregtare me Shtetet e Bashkuara, por se do të pranojë vetëm një marrëveshje që u shërben interesave kanadeze. Duke folur pasi Shtetet e Bashkuara arritën një marrëveshje paraprake me Meksikën për të zëvendësuar marrëveshjen e Amerikës së Veriut për tregtinë e lirë, që njihet me emrin NAFTA, kryeministri kanadez tha se negociatorët kanë bërë disa përparime. Presidenti Donald Trump ka thënë se mosarritja e një marrëveshje do të çonte në rritjen e tarifave për importet e automobilëve nga Kanadaja. Përfaqësuesit nga Kanadaja dhe Shtetet e Bashkuara po zhvillojnë negociatat e detajuara tregtie këtu në Washington, ndërsa përpiqen të gjejnë një zgjidhje për zëvendësimin e marrëveshjes NAFTA. Kryeministri kanadez u shpreh me optimizëm. Ekipi ynë në Washington po shikon përparimet e bëra dhe po studion hapat e radhës. Angazhimi ynë do të jetë pozitiv dhe konstruktiv me qëllimin e arritjes së një marrëveshje të mirë për Kanadan dhe klasën e mesme kanadeze. Kryediplomatja kanadeze, Chrystia Freeland, tha se disa koncesione të rëndësishme nga Meksika mbi rregullat për punën për montimin e automobilëve
dhe origjinën e pjesëve të tyre, i kanë dhënë Kanadas shpresa për negociatat. Fakti që Meksika bëri këto koncesionet e vështira krijon mundësinë për debat konstruktive për ne këtu gjatë kësaj jave. Presidenti amerikan e ka etiketuar shpesh marrëveshjen 24 vjeçare NAFTA si një fatkeqësi për punëtorët amerikan, sepse nxit manufakturën amerikane të zhvendoset në Meksik për shkak të krahut të punës me koste më të vogël. Ndërsa administrata e presidentit Trump vlerëson marrëveshjen paraprake me Meksikën, senatori demokrat Chuck Schumer shprehet me kujdes. Jam i shqetësuar se mund të jetë si puna e Koresë së Veriut. Japin një njoftim të mirë, por pastaj nuk shohim detaje. Kush e di ç'do dalë më vonë. Shtetet e Bashkuara dhe Kanadaja kanë patur mosmarrëveshje të kahershme lidhur me tarifat për automobilat, produktet e qumshit, çmimin e ilaçeve dhe mbrojtjen e pronës intelektuale, çfarë janë bërë pengesë për rinegociim të shpejtë të marrëveshjes NAFTA. Dhe në fund do të ndalemi te klima. Shumë pjesë të botës kanë përjetuar ose po përjetojnë të nxehtin rekord të kësaj vere me temperatura mbi 40 gradë Celsius në vende ku 35 gradë ka qenë më e larta. Zjarret më të mëdha në pyje janë ato të Kalifornisë pas zjarreve që shkërmbuan Bregdetin e Greqisë. Disa qytete aziatike kanë arritur gjithashtu temperaturat më të larta të regjistruara ndonjëherë në histori. Një studim i ri paralajmëron se këto dhe shenja të tjera të ngrohjes globale do të bëhen më të shpeshta në të ardhmen. Zyrtarët në Kaliforni thonë se një zjarr që filloi një javë më parë është ndëruar në zjarrin më të madh në historinë e këtij shteti amerikan. Studiuesit në Universitetin e Kalifornisë thonë se kushtet klimatike që mundsojnë këto zjarre të mëdha po shfaqen më herët dhe zgjasin më shumë. Zyrtarët po paralajmërojnë banorët të përgatiten për më tej. Rrethanat që i kishim parë në kulmin e sezonit të zjarreve tashmë shfaqen që në fillim të sezonit. Zjarret në pyje kanë përfshirë edhe Evropën. Zjarri më vdekjeprurës në historinë e Greqisë vrau mbi 90 persona muajin e kaluar. Zjarret kanë shpërthyer edhe në pyjet e vendeve veriore si Suedia dhe Letonia. Shumë qytete evropiane dhe aziatike po përjetojnë valë të nxehti me temperaturat më të larta të regjistruara ndonjëherë. I nxehti ekstrem po ndikon edhe bujqësinë. Fermerët po i mbledhin të korrat më herët se zakonisht dhe thatësira e zgjatur ka ulur sasinë dhe cilësinë e frutave dhe perimeve. Në Zvicër i nxehti po vret peshqit në lumin rin. Ushtria zviceriane furnizoi me ujë fermat e kafshëve në rajonin Vaud. Shërbimet e ushtrisë ofrohen pa pagesë pasi gjendemi në një situatë katastrofe. Një studim i ri thotë se nivelet e synuara në marrëveshjen klimatike të Parisit të vitit 2015 mund të mos mjaftojnë për të ndalur ngritjen e dëmshme të temperaturave. Vendet patën rënë dakord të përpiqen për të mos lejuar ngritjen e temperaturave mesatare të botës mbi 2 gradë Celsius nga niveli regjistruar përpara revolucionit industrial. Studimi më i fundit i bërë nga Universiteti Kombëtar Australian, Universiteti i Kopenhagenit dhe institucione të tjera konkludon se edhe nëse vendet pjesëmarrëse i përmbahen marrëveshjes, proceset e shkrirjes së akujve polar dhe çlirimi i metanit nga tabani i dedeve mund të rrisin në të ardhmen temperaturën e tokës me 4 deri në 5 gradë, duke i bërë kështu të pabanueshme shumë pjesë të globit. Ndërkohë, valet e pazakonta të nxehtit që po godasin Evropën dhe Azinë pritet që të bëhen më të zakonshme. Me këtë material e përfundojmë ditarin për sonte. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.